Po si u ndjeve kur të nxori bluff, kur të nxori mesazhet privat, Sami? Po, e pagujti Sami për gabimin si bani. Qa bëri? E pagu? E pagujti, vëlla. Për qa? Që i shkruajtë ti mesazhe privat, bënit planet më? Ti ma bone planin, mund të rikën duket të më këtë. O goqa, o mirë. Rrija, gjithë kemi bërë gabime, na kanë falë. Dhe provoj të largoj mërzitje, të rri me goca, të flas me Po goca. me gocat, po e di me kë gocë po rriti, se s'po kuptojmë i mirë. Po ha, aman, flisni. Ku Bro, është? Giovanna, të dashurin e Giovannës e kërkojnë për ta vra një. E kërkojnë Giovannën dy, ti do lidhesh me Giovannën, do të kapin ty, që të kapin Giovannën. Kushe? Giovanna, re. A goca mbrëm? Po ajo mbrëm, ajo. Po juve keni 3 ditë që më ndiqni kështu e nuk foni asgjë? Është ajo që e shoj të Samin, që e shoj të Samin të fol me të live. Nuk o Sami keq, se Sami ta ka dash mirën, po s'ke dash mirë. Po pse s'ma shkruajte, ki kujdes e ku. Po ai të tha për Aroni, ki kujdes, ti ku të bën avokat. Ai, po të thotë. Gucci kishte qef crossfitin.